tu pa ca meme, a kupton, që thoshin ca gra, mirë ja boni e gjukshin. Ngjoni ju ore, ju jeni femra vete, si mund dali i femër, non kalamajsh me dal me thon mirë e kanë bo. Lerë se gjynah burr. A kupton? Leni e burr mos viktima për herë. Tani Suada, s'po thena ne Suada se është e kullumja shekullit, po. Gjynah burr. Ka dhe kjo fëmijë e gjona, e vujtme, pa njeri, pa nën, pa vlla, pa bab, pa skanda vlla, më vdek familja, burr, do të me, do të me ropt unë o Suada, pa shakokën e familjes, tani çdo kush ka menimin e vet, se, po, ça do bësh, do të me, do të me i thrirë, të, do të me i thrirë trunit me rob shpije. Kam bo gjë, o kozak, edhe ti për fëmin tat bosh bish, o kozak. Po, po, pra, po, po, Nuk e kam shajt tjetrin kot unë, nuk e kam shajt tjetrin kot. Po mi dhe po ta shaj se edhe Po mu më ke tjetri sha. thuj që është me meta mendore, thuj doni çik fam, duke rraf, du me boj çik si kështu si harr. Thash unë s'kam trimërinë aty, nuk kam fuqi, kokën hënk me naj ven ishalla. Vetëm këto fjalë kam. Më vdek familja me rob shpije Suada, s'më kish shku në herë mene që do më vi keq për tyre. Do më erdhi keq, rob. Më rob më ka qa dhe mua i familjen e gjona prej te, vetëm se kam dalë të të thënë, a kupton, se unë kam menimin, unë kam menimin tim më shoku, se mun, unë, unë them vërtetën, më ka ardhë keq edhe kur e kanë gjujt atë, kam thënë gjynah, a kupton, pavarësisht se mu më ka shajt ai. Dhe normale, Ai e atë punë ka do përfoli gjithë, gjithë do i ofendoj ai, gjithë, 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 gjithë. Gjithë. Po më gjove mu le këtë muhabet mos u merr më fare. Të kshif kalamajt e tu aty te shtëpia. At at ka marrë nona, baba, vllai në një. Asnjë s'më ka marrë. Sa gjynafe Po më. pse jam goditun se jam njeri pa njeri normal. Asnjë. S'ka pyet a je gjallë a je vdek. Si ka mundësi më, Suada, dhe ti ke Isha bo sot, gabime. isha sot Milano, ke treni, më ka ndalu 4 a 5 shqiptar më ka ndalu. Federico, Por respekt. kokë kalamajve. 4 5 ishin gjithë shokum, ça kena pa mro me Suada jemi. Sa është bo kështu për zotin. Kam gjetë një mbështetje të madhe nga njerëzit të beton. E disa keq i ka ardhë me rob shpije të shpive të mi, më vdekshin rob, plaka një, me rob shpije. Se më thanë fillimi mos janë të Kam uta. mesazhe, po ka me sekonda, nuk e lexoj dot. Kanë shpërndarë numrin tim, kanë marrë në telefon. e. Gjithë njerëzit më kanë shkruar vetëm llafe të mira, me thënë drejtën. Kujt i ka bërë shefin ja 2-3 zoraxhije këtu në TikTok? Këto. Jo, i kam pa ca gra, pash i gru, ajo më non kalamajsh të thënë, shumë mirë ja kanë bë. Turp, rob të motra, turp. S'mund, s'mund, si mund dali i femër me dal me thënë shumë edhe. Femër, mirë hajde në i çunë e thot në i dha vari trapin se meshkuj. Po jo femra më dha me dal, a kupton, dun audiencë, dalin falin për audiencë, mirë ja kanë bë Suadës. Ore neve nuk po thena që Suada është njeri i bekum. A kupton? Suada ka bë gabime, po sa do burr, Mu më vje keq Allah, ça me i thënë, rob, a kupton se ai ka punë të veta, se unë s'du të merrem më me muhabetin atit, se as që du të më shaj, as nuk e shaj, rob, a kupton. Du me pa hallet e mia, se s'kam se të hytë më shaj mu familjen dikush, katër, rob, më kupton. Me hy unë, unë punë time, me më hy me më shaj tjerët nga rob, nga gruaja, nga familja. Edhe, tani ai ka menen e vet, unë kam menen time. Unë si kozak, më vje keq për ty. Ça me thënë, unë kam hy live për herë me ty dhe kur s'të kanë rraf, ti e di shumë mirë. Ja di, e di. Po kur të pash ashtu me rob shpije keq shumë erdhi, për kokë familjes. S'mu ke dhims në herë, s'mu s'ma merrte mene që do mu dhims në herë, po do të me bo fort o Suada, do të me pa kalamajt, mos shaj mo. A kupton, jo se ka për traf njëri, se nuk është Ta bëjmë trimërime. për borxh o kozak. Ti e di shumë mirë ta bëjmë Le për ta bëj borxh. qepe gojën, vari lesht. Je femër, ik. Qepe gojën, të talli dikush. Okej, le unë kam duru mër ti, më kanë thonë kur, ba gjë ças më kanë thonë, po ke fëmija im. Po mirë tani bëj sy qorri Fëmija vesh se im. s'ke ça bën. O Suada, ke edhe ti gabimet e tuaja sa të dush. re. Ke shumë Fëmija gabime. im. Po kët nuk e meritoshe, me thënë të vërtetën. Ora të kanë, a kupton, je edhe ti femër pa pa njeri, a kupton, s'ke as vlla, as nënë, as babë. Kanë kanë gjetë dhe kanë bërë se. Po pse kanë ake unë ato, pse kanë ake unë? Këtë punë që të kanë bë ty, mu, me, me, me ma bë kush këtë punë që të kanë bë ty, më vdek familja, unë i marr kalamajt i lej një timore, për nuk du ta shaj, as as i gjë, kam, a kupton, s'du me u sha me të, i kam shkrujt një ca llafe në privat, i kam thënë mos më shaj, mos e nuk të shaj, as as nuk du të më shaj më me atë, a kupton? S'kam qef me u shajt. Po, menimin tim unë e japi, a kupton? Mu, me më ndodh kjo gjë, që ty të kanë gjetë pra të thashë se s'ke njeri, s'ke fise, nuk ke taraf tjerë, s'ke i vlla, s'ke i bab, s'ke i gjë. Nuk kam. Edhe ta kanë, e ta kanë gjetë, ta kanë bë, se je njeri pa krah. Po, të shkojnë të merren me në një tamam edhe shifer, të vinë të ma bëjnë mu rëp, në, në, në njoni. O, Kisha çdo gjë qef të marrë paguhet ma në bëjnë. jetë, çdo gjë paguhet në jetë, nuk ka problem. Jo se jam unë, po t'ishe kush do, kanë arrit me pak femrat, nuk ka mo. Tani o Suada, a kanë qenë çuna a burra? Se tani të themi të vërtetën dhe ti ke Një sha. ishe gocë, një ishe gocë, me trup madh, dhe pe në kamerë që po vinte ke unë erdi direkt e para. Edhe ato dy tjerat, burra ishe, nuk ishin femra vlla, unë s'kam pa femra aty. O doktor, o vlla im, du të shahem për famë, unë nuk du famë. Nga kupton? Po, qa me thënë o Suada, më ka ardhë keq shumë rëp. Me rëp shpije qa një Kurrë o vlla. s'kam për t'ja fal atit, kurrë s'kam për t'ja fal. Kurrë nuk më ka prek njeri me dorë në jetën time. Kurrë. Kurrë s'kam për t'ja fal ditën e Krishtlindjeve. Kurrë. Or të kanë gjetë ty mër pasha kokën e familjes se të shkojnë ta rrafin i tje. Pse se Kanë kapi, rujt mu se nuk shtatë kapi në i orë, rob u të bo tyne flokët. bakajve. Pse se nuk shkon me kap në i rob të tyne bakajve. Se atje e diti. Ha? Shpëton, Të s'me shku shpëton me i atje. kap në i rob të tyne. Pa ja suadën ka bim, unë, ore, unë, unë, unë ja kam thënë atit edhe në privat, me rob shtëpi. Unë nuk jam dakord të bishe. Sa do me, me rraf suadën, nuk jam dakord të bishe, sepse e femër, vari kari. Unë kur nuk e kisha rrafi femër. Po tani nuk du të merrem me këtë muhabet o Suada se vari karin, ai ka se nuk du të shahem me të, as nuk du as ta as, as du ta përmend më fare. Ta Iku ky vete, muhabet. mos ke gale, edhe mos bësh gjë, shau vetë, siç ka shaj djalin tim, pa i bo gjë. Po Ai mos atë ka punë gjë ka. se zoti me njeriu me njeriu puqet i ditë. bu. Ai Jeta atë është e punë gjatë. ka me shaj njerëzit. Unë Atë punë unë ka unë ai. nuk e shaj, unë s'du të shaj më me asnjërë. Biles dy Ika Suada mos u merr më me me sharje, me gjona në Gjokozakun, le edhe atë. A Unë nuk kupton? kam shaj Ka njeri kot të thash kam bëj djalin tim, tallte djalin e shajta. Vetëm A për ja ke shajt djalin. motrën aty? E, motrën atit, e Po ke ja shajt. kam shajt në fytyrë, ja kam shajt re, se më ka tall fëmin tim, ma Një talli më ke ti shaj shkolla. atë, s'kisha të me ja shajt motrën I kam atit. thënë, për këtë shaj, se dhimbset vetja atit, këtë i shaj. Po tani po ja ti tani ke bëhet, dhe ajo ka drejt me të ardhur ty se ti e ke shajt, a kupton, me emër, mbi emër, vetë Kontrolloj personalisht. vllajin si e ka ajo, më fal. S'ka faj ajo, fajin e ka ai. Po vllajin si e ka vllajin? Si e ka vllajin? Mm, dakor. Më dhimbset fëmija mua. Ju që më thoni spiun ja u qifsha motrën se s'kam spiun unë një deri më sot, o ju qifsha rrop në pjell. Për spiun, ju qifsha motrat. Pastaj me më ndodh gjë për shembull në familje time ja u thash qa nuk isha bë për familjen time, ja kisha qira dhe vetës. Plum në gojë. Pas ka ik pini o vllai. thot. Po jo mik pini me në një që më thot tu në i gjërë. I këtjerë qifsha motra me këtë koment, se s'ka pjell motra me, me, me e pa gush grun time në sy, o të qifsha rëp. Grun time, s'ka pun njeri, o ju qifsha motrat, se ja qi familjen kushdo qoftë ai. Ja mërë të vi këtu në allia se kanë grun time për ditë. Të vinë ta kapi në Përpara një. u lavdronte. Ah, sa do gëzoni, qa do ju tregoj sot, e qa do ju bëj sot, keni për ta pa. Pastaj kur e parë që gjithë Shqipëria po e shante, po e degjeneronte, jo, unë s'kam lidhje, unë s'kam lidhje, kanë rraf në emër tim, unë nuk i njoh. Përpara u lavdronte, tu publiku video, tu më degjeneru mu. Është turp, është llum. I lej vetëm Zotit, s'kam ç'a të bëj. Unë nuk kam fuqi, unë e kam thonë, nuk kam fuqi. Lej Zotin në këtë ditë të shenjtë.